Vrelinja e vendit është mbuluar nga dëbora. Trashësia e saj arrin në 30 cm në zonat malore, ndërsa në qytetin e Kuksit nuk i kalon 7 cm. Rruga e Kombit është tërësisht e qarkullueshme. 10 mjete bërë pastruese, po punojnë në terren nga tuneli Kalimashit deri në Morin, prania e Kripës, po shmang edhe ngricat e mundshme. Aksi kombëtar rruga e Kombit vjen të mbahet tërësisht e qarkullueshme dhe pa probleme, ndërsa një pjesë e rrugëve rurale qarkullohen me zinxhir. Qarkullimi i mjeteve nuk është ndërprer për asnjë çast, edhe në qytetin e Kuksit dhe rrugët e tjera nacionale e rurale, shpunuar dhe popunohet nga operatorët e kontraktuar për mirëmbajtjen e tyre. Zonat më problematike në Kukës janë Arni, Kalisi, Grupçaja, Bushtrica, Topojani, Shishtaveci dhe Surroj. Reshjet e borës që kanë përfshirë Dibrën dhe Bulqizën kanë arritur në 15 cm në qytetin e Peshkopis, kurse në zonat e thella arrin 30 deri në 40 cm. Në rrugët nacionale, megjithse nuk janë lidhur kontratat dimërore, akset po mirëmbahen nga kompanitë që i kanë patur vitin e kaluar. Akset nacionale janë të kalueshme. Peshkopi që bollet është e kalueshme pa zinxhir, për sa i përket aksetve ku ben vasije pjesërisht me zinxhir, kurse akset tjera janë të gjithë të kalueshme, po pjesërisht me zinxhir. Pjesa më e madhe e fshatrave kanë komunikim me qytetin dhe nuk raportohen probleme në qarkullim. Në zonat e thella si Selishta, Lura, një pjesë e fshatrave të Kalasë Dodës dhe Slovës, rrugët janë të bllokuara. E njëjta situatë është edhe në Bulqiz, ku disa fshatra të Turnovës dhe Zerqanit nuk lëvizin dot drejt qyteteve.